Po isha unë më kur ishe mrena të mora unë telefon më të kam gjunë më bu. O bro, Bela ka ardhu Bela me shoqen e saj kishin kanë Si e ka emrin shoqja vet? Nuk është e rëndësishme si e ka emrin, unë po, vetëm po them ça ndodhi. Ha po, ne ne më bjet mbari kar. Po kinje. Po semi do bëjt qifsha grun. Respekt për nënën tane të qifsha fis. Ai njerëz, ka ardhur atë natë kur unë isha me ato krizat e burgut mijat, Sami mori Belën telefon, Bela erdhi me një shoqen e saj, edhe gatovi Bela për iftarin në mëngjes, edhe po provonin gjenin diku që të veja se isha me krizat e mia. Kur mua më shajti Sami mbas ça ndodhi, unë e humba komplet e fillova ça shpika vlla vetëm ta injoroja, vetëm e flliq si njeri se isha me nerva a kupton Bela edhe kjo goca tjetër që po përmend Moisi Doda nuk kam pat ndonjë faj në atë situatë vlla unë isha vetëm me nervat e mia me pasojat se më shajti nga babai Ramet. A di pse e man Belën ata, a di pse e man Belën, për me i pru minoren te Semi, te si minoren. Me ej, me rob shpie Bela me zhgjindu, më kanë ndenjë si njeriu im. Po ta zhgjind mër sa e kurva është më shumë. O e figur. Po normal, o atë, am të thënë unë se ta zgjidh Bela ty, është e vërtet Bela. Po Bela sjell minorenet nga Shqipnia me lek i rren edhe i shi Semi i man. Shi edhe Belën edhe ata. Rëp. O bro, Bela më ka ndenjë edhe kur e pa për zotin, edhe kur kur më bëri gjërat gati Bela, e di kur më bëri gjërat gati që i ktheva orën. Bëri gjërat, çfarë gjërash bëri? Ku gjërat e mia që kishin ngel te shpia. Po çfarë gjërash më ti hype në avion e ike në Katar se ty të morën telefon me të lajmëru policia. Kishte vënë, kishte fut dy paketa cigare vllai më kishte shkruajt mos u mërzit. Po mirë pse ke denoncim ti në Dubai o shoku pra, masi je kaq djalë i mirë. Po denoncim në Dubai, o për çfarë? Denoncim? Kam asnjë denoncim në Dubai. Dubai ti emri jot? Fabian Gucci? Pse do kem denoncim? Ti je në gazetë mër, në Dubai mër, e, e mund të hyjë çdo njeri me ta kontrollu mër. Po nise tani, nxjerr Ja ta dërgoj në WhatsApp ty ta shikosh Fabian Gucci, ti je në gazetë për prishje ambienti dhe kërcënim me vdekje. Ti je në gazetë, ti tresh edhe një orë atje ti ishe në burg o shoku. Na ma, na ma atë WhatsApp. Jo, s'ta jap këtu në online se ma morin këta bythqira. Po, e ke njëjtin numër. Po, njëjtin numër. Ke njëjtin numër. Po, jo, ti për denoncim, rob të motrën o el djalë. Nis, nis më në Instagram ta shikoj denoncimin. Rob ti, ti je denoncim o shoku për prishje ambienti dhe kërcënim me vdekje. Ti, ti tresh edhe një orë që atëherë se hike unë thash unë hyp avionin shpejt e hik, se me mu ishe të fol, me asnjë njeri tjetër. Po mos i modifiko fjalët me i mua shefin, ore figura, ta them ishe o guq. Edhe unë jam pa lek, ndoshta ose jam me lek. Ore figura. Moisi, si e ke Instagramin, o Moisi? Prit Jo, s'maj Instagram, as i gjan, s'kam frikë, as vetëm WhatsApp maj. As WhatsApp ja e kam bllokuar, se më shkruante e Semi, dashnori eme, më rrote karin. 200 mesazhe si banditi, qif, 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 qif. I futa bllok o shoku. E s'du me majt WhatsAppin. Tani ngjo ti Guq. Ti o figur, në atë kohë flitshe vetëm me mu, me asnjë njeri tjetër. Është e vërtetë po a jo? Më shkrushe, prit prit, me mu folshe në telefon. Unë thash merr avionin hik o Guq, mrena ore se janë tu t'arrestu, ti ike. Ike ti, mori Klevja pastaj se të gjetën hotelin, ta gjetën emrin e hotelit, Klevja të rreni ty, nuk kishte gjetë hotelin, po donte me të fut në live ty se t'i gjute pikë Semi, Ty, t'i gjute Klevjes. I gjujti një milion pikë Semit, doshin me i marrë pikët e. Ai ka Moisi se nuk gjuajti ty 10,000 euro atë natë kur po e shaja unë vëlla. Mu? Për zotin të ka gjuajt 10,000 euro. Bravo, kisha lashe 1200 dollar. Edhe që të jam rrenë rëp. Sa rrenë. Po mi shëroft Krishti syt 1200 dollar. Vëlla, ka gjuajt 10 zysa, nga 59.000 pikë 10 zysa, 600 euro një zys. Mu? 600 pound një zys, vëlla. Po unë dola aty, ka dola prej loje më hine me ai. O Moisi, dëgjo vëlla, të tërë kemi qenë këtu se nuk është e mirë sharja. Okej, okej, unë do të nxjerr videon, pra ku më ka gjujt sa video, se e kam videon me ty, do ta nxjerr ta shoh. Po, o Moisi, të ka çuar mbi 5 Po si rrek edhe ti gu, o e mos rreja se, o e figur je njeri publik. Nuk, ore Guq, ti je rrit në Angli o shok, kur të ngelish pa lek, a ma mirë me shku ke dy tre shok, ke unë, unë s'kam lek, unë s'kam 50 dollar, që do t'i jap Sami ishte i vetmi që mbështeti Po ma mirë mi thënë nja dy tre shokëve këtu në internet, se ka çuna të mirë këtu, ore, nënë e motë t'japin edhe 50 dollar shën e funit, edhe mua ty, i thu tre katër çuna jam hapur me bo lek me marr shpi, mos ju lëpi njerëzve se do dalësh keq në publik, o jo për mua. Se mu për atë unë i shi grun i shi fisin e pi se s'ka ruqin me shpi me armë. Jo për mua, po do të dalësh ti jam të qitë keq ty e nënë e mu. Po e mu bash sa dush. Po i të dal kontradita me video tuja ma figurë. O Mojsi, je mërzit vlla, je me nerva. Unë i mërzit. Unë nënë e motrën jam, ma mashallah si jam tani s'ka mo. Unë ta natën isha me pjek. Prap, imagjino edhe prap mbas tërë ato sharjeve që thash për Belën, për atë gocën që ishte pa faj, prap më ka pranuar Sami ka thënë mos ki merak të jap një shans te kjo. Sepse do me të rreme të shku në Dubai me të qitë denancimin që e ke mren me të huk targët. Po ja pje dhënë. Para një, po mirë, para një javë. Ja ke byt. Pritë biletën shkon në Dubai. Ata presin sonë biletën e hotelin ti kish Dubai. Dubai. Edhe Ferrari. Okej. Okay. Shikojeni e çon ashtu 1000 vet, edhe sa janë anë ka Gucci, ti preson biletën Gucci jo, sonë, edhe të shkojnë në Dubai, edhe Ferrari ta ketë ditën e parë e shikoje. Pa i ka shoku se do ikish mrena, do ngelish targat. Jo, jo. I bën stil, po këtë rrit të e marrë me të mira tani mi marrë në lek, po se ha mos e mi o figurë. Ore nuk dua lekun e Samit, unë vetëm po them vëlla. Unë vetëm kam nevojë të rri Ja shifsha gruan pra Semit, lëre më pjell. Unë vetëm unë nuk dua lekun e Samit, dua vetëm të rri me Samin 5 ditë qetësohem. Po, ja, për S'ka rriti me Samin, vetëm shoh adresën mu ku është e t'jap unë 10.000 dollarë. Mero shpi është tip që del live e ta tregon adresën. Ai? Më nënë e motë deri sot, jo rëp të shtëpisë, dali tre një orë mi adresë Milano, dali. Dali, shi thirre, dali. Po dali e shoku. O, moj si, nuk e nuk do. Jeme ne, moj si, po jeme ne. Po si a si grun byth ati legeni, aja rap, aja dashnori ai. Çka ka bërë gruaja e tij? Okej, po çka të bëri gruaja e tij? Po çka ka bë baba jem vdek o shoku atij. Ore, po e kupton ti dhe ai s'ka qenë mirë vëlla. Po s'ka qenë mirë. Po ku ma kare mua, dhe unë s'jam mirë. Po fiks, a kupton po, mos ja i poshtë. Po ku ma kari mu, qa mi hedh poshtë mu? Nuk s'më ka dhënë asnjë lekë. Jo, jo, nuk jam unë si ju, shoku që i lpi për pare. Unë s'më ka dhënë pare. Unë s'i kam pranu pare. Edhe e parë 50.000 dollara që unë më ka thënë. Ore, mua më duket, për mua rregullu me ik nga TikToku 50.000 dollar, nuk i kam pranu, më vdek nona. I kam thënë, kërkoju falje çunave New York, edhe atëherë s'dua si lek je rregullu me mu. Jo nuk rritet u bë lojna, 50.000. Herën tjetër 20.000 i tha, kur dola nga burgu nuk ja pranova, 70.000. Nuk jam ju unë o shoku që rreje për 5 lekë, o shoku. Ju rreje me 2.000 dollar për një gojnë. Moj si, dëgjo pak. Ju ve faj ti, or ti nuk ve faj ti o shoku. Atë natë, atë natë ku kam sharë unë Samin që kam ndenjt 10 orë duke bërë të njëjtën gjë që po bën ti 3 ditë. Mm. Sami të ka gjuajt 10.000 euro të ka suportuar kundra meje. E vraftë Allahu rrencin. E vraftë po, Allahu rrencin. Po i moj si se e ka parë të Shqipëria. E vraftë Amazoni rrencin o guq. Ishin 20.000 veta E vraftë rrencin o guq. Në qëse kur njëtën e vetë një dolar, ndash i privat, ndash i gjo, një dolar, ja kam kërku ose ma ka dhënë. Një dolar. Ore, jo se e S'jam ju unë o shoku që shiti për pare. Ti Juni, juni, ju e gjinat me një TikTok o shoku, ju, e figur, ju shiti për lekër. Për zotin foe Krishti të ruajt o Sami o Sami o mirënjohës i Shqipërisë o zemër miri zemër bardhë. Grun o lepirë si ti këtu më do të qifsha grun o Sami do bajt o të qifsha grun o të qifsha grun o Semi do bajt ti që më ke sha babën djegur do të qifsha varrin e babës në byth o Semi do bajt ta qif Shkodra Mirdita krejt robt që i ke mrena.